Në Pogradec sot dhe nesër zhvillohet Lyhnita Fest, që e kthen zonën e Drilonit në një pikë takim të natyrës, kulturës, muzikës dhe aventurës. Ndërkohë nesër në orën 19 në Odeon do të mbahet edhe koncerti Zërat Liqenor. Nesër më 2 gusht në orën 19 në Kishën e Laçit në Vaun e Dejës. Në kuadër të edicionit të 6 të On the Road, do të shfaqet dokufilmi Nuse me regji të Robert Bishës, kushtuar traditës së rrallë të këndimit të grave në zonën e Zadrimës. Pas projekcionit, publiku do të ndjekë edhe performancën muzikore të autorit së bashku me gratë e Zadrimës. Mbrëmjen e sotme në orën 20 në Lungomare pranë shkollës së Marinës në Vlorë do të mbahet show veror me artistët e teatrit Petro Marko, të rinj të talentuar të këngës dhe kërcimit, si dhe me pjesëmarrjen e parodistëve Afrima Galliu dhe Agron Hamo, si dhe këngëtarëve Dea Hysenaj dhe Bruno Revolt. Shkodra vijon kalendarin veror të aktiviteteve kulturore. Nesër në 2 gusht në sheshin Parabashkisë, publiku do të shijojë koncertin e këngëtarit Mateus Froku, pjesë e programit të festave që zhvillohen në qytet dhe në njësitë administrative. Në Kalan e Porto Palermos vijon edicioni i 6 i Porto Palermo Festival, pas interpretimit të Shama Milan këtë mbrëmje. Nesër, më 2 gusht, në skenë do të ngjitet violinisti Olen Cezari. Festivali do të vazhdojë me aktivitete artistike deri më 16 gusht. Filmat shqiptar ndër vite është aktiviteti gjatë të cilit nga 1 deri më 20 gusht do të shfaqen filma në Qendrën e Artit Agimi në Tiranë. Publiku do të ketë mundësi të ndjek filma që kanë lënë gjurmë në historinë e kinematografisë shqiptare, me shfaqje paradite dhe në mbrëmje. Festa e Imarës 2026 të zhvillohet përgjatë 2 netëve në Potam. Pas koncertit mbrëmjen e sotme me pjesëmarrjen e disa artistëve, si Poni, Krusita, Ardit Shuni dhe Jessica Polo, mbrëmjen e 2 gushtit do të performojnë Glukeria, Rea Nuhu dhe Gertah Mahmutaj. Te sheshi Kastriotut në Burel do të vijojë edhe sonte dhe nesër festa e miqësisë, një përkujtim i kryengritjes popullore matjane, me një mbrëmje plot ritëm dhe energji, me artistët Eugena Aliu, Fiorella, Artan Kola dhe Ori Buna.